Trupi i coptuar që u gjet në Xhar është i Adnan Jaupit nga Elbasani. Identifikimi u krye nga mjekësia ligjore, po dhe pas hetimit nga policia e Sarandës. 53 vjeçare kishte rreth 2-3 muaj që ishte zhdukur. Për këtë ishin interesuar edhe familjarët e tij. Sipas burimeve, mësose vdekja mund të ketë qenë për shkaqe natyrale. Motra e tij thosë se kishte folur me të një muaj më parë, ndërsa sqaroi se nuk i kishin denoncuar në polici, pasi kështu vepronte her pas here. Nuk i kishim shpallur të humbur, kemi folur me të një muaj më parë, a i mblidhte dhe kudese për udhint, portokallet, këtë pun bënte. Ne e dinim që a i punonte se këtë e ka bërë më përpara, i shkopuste lidhje 2-3 muaj dhe më pas kontaktonte, nuk kemi shkuar as në polici, ishte e hera parë dje që na mori policia e Sarandës, që na dha lajmin që është gjetur i vdekur dhe kaq, a i ishte beqar, u shpreh motra e tij. Jashtë kamrave banorët thonë se viktima në të shumtën e kohës ishte në gjendje të dehur dhe të hollat që fitonte duke punuar i shpenzonte për raki. Trupi 51 vjeçarit u gjet një ditë më parë në bodrumin e xhamisë së Kllogjerit i ndarë në dy pjesë. Ishte analiza ADN-s që vërtetoi se materiali kockor i përkiste 51 vjeçarit.